Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu wa sallam wa baraka al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fanimin të nësi të akujmë të Allah subhanahu wa ta'ala, ati përgjohëm që të lavdraj dhe të begoj dërgumin e ti Muhammedin sallallahu alaihi sallam, familjen, shokët dhe gjithë umetin e ti të vazgjede. Të në vëllezër, zhvillimi i jetës njerëzit në këtë botë, sigur se gjithëherë ka qenë një proces që në vazhdimsi ka qenë ndoshta për arritjeve më të mëdha në jetë. Më thonë, çdo brez dhe çdo gjenerat ka këshirë me bo jetën më të mirë, më të lehtë, më të favorshme, me shpik, me saju, me pru gjonat që gjithëherë me tingëllu që brezi që është në ardhje, po e zhvillon jetën e njerëzit në tokë, më mirë se sa gjerata që ka qenë përpara tij. Dhe këtë kjo përpjekje realisht është për mja letu jetën vetvetes. Domethënë procesi i zhvillimit është proces që ka të bëjë me bo jetën më të lehtë. Për shembull, shpikja, fjala bie për shembull e mjeteve të transportit. Thelbi është domethënë për me letu jetën. Me po shpesh ka ndodhur, dosen e kanë ardhur si zhvillim, po të njëjtën kohë janë shoqëruar me kuptimin e komplikimit. Domethënë, këne jena zhvillu, këndej kena ardhur diçka që na është ofruar si zhvillim, po që ky zhvillimi ka komplikuar jetën. Për shembull, kur kanë dalë sef të mjetet e transportit, a e ka menu dikush që për shembull mas një 100 vjetëve që ky mjet i transportit, që realisht është bërë si zhvillim për me lehtësuar jetën e njerëzit, është arsye depresionit të një gjenerate. Domethënë, pse do të jam 3 janë depresion, janë sepse nuk e kanë një vetur pak më të mirë. Domethënë, që ajo është realisht në parim është bërë si zhvillim, vjen të një gjeneratë bëhet edhe komplikim. Dhe unë konsideroj që kohën bashkëore në vëllezër, shumë sene që realisht do duhet të shihnin vetëm si zhvillim edhe si lehtësim i jetës, pikërisht tek e lehta edhe tek zhvillimi është bërë komplikimi. Për shembull, sot mundi me thonë të jesh bab është bërë e komplikuar. Të jesh bashkëshort është bërë e komplikuar. Realisht gjithçka është favorin tan, por realisht është bërë e komplikuar. E aq më tepër që është bërë e komplikuar në diçka që Allah në fitra e ka lënë të lehtë. Domethënë nëse këtë analizojmë që ka kriju Allah Azza wa Jall këtë tokë dhe rrethonat e njerëzit, kreta janë të favorshme për një diçka që është e lehtë, për neve është bërë e komplikuar. Ajo është domethënë rahatia. Rahatia nuk lyp doni formulë shumë të domethënë kushtimishtone, se kam drejt të thonë formulë magjike. Nuk ka diçka e jashtëzakonshme. Domethënë më kon rahat, më kon i lumtur, më kon i përmbushur, lyp pak vëmendje dhe pak investim. Me po realisht na e kena komplikuar. Fatkeqësia më e madhe është që e kena komplikuar me sene që realisht janë favorin e jetës së njerëzit. Për arsye kisha pas dëshirë sonte përpara jush me trajtu një fjali të dikujt prej selefit, që realisht po ta kishmi ditë ma përpara, cili do prej neve, nëse kom drejt kështu më shprej, domethënë gjysmën e energjisë në jetë që e ka qu kot e kishte kursyer. Ose kushdo që sot e merr këtë fjali që kena me shpjegu, edhe jeton tutje, e dyfishon fritshmërinë e jetës së tij. Domethënë, jena 2 njerëz, 10 vite që arshëm, për njënin është sikur se 20 vjet, për njënin jo që nuk është 10 vjet, po në mungesë saj fjale është domethënë minus, domethënë 50% ose 100% e produktivitetit. Madje konsideroj që në kohën tonë që kjo fjalë kësaj figure të rëndësishme të selefit është në një farë forme gati sikur se ai exiti që neve na duhet kur ta upmi ullën. Edhe që duhet më kthy pak të mas, mi bodo kilometra pak më kthy, edhe pastaj prap më ridrejtu në autostradë ku e kena upë udhën. A e kena upë udhën, kena me pa inshallah në kadër të domethënë kësaj fjale. Thot Ubej ibn Ka'bi. Thot men lam yata'azza bi'aza'i Allahi taqatta'at nafsuhu hasaratin 'ala ad-dunya. Thot kush nuk ngushëllohet me ngushëllimin e Allahut, i shkon jeta duke kukatur edhe duke vuajtur për dynjon. Kush nuk ngushëllohet se që kjo ka deri Allahut, që ka që kum pas, shqyr me bereqet, që është me këllon Allah, kush nuk ngushëllohet me ngushëllimin e Allahut, jeta e tij do të shkojë me shumë kukatje dhe me shumë përvuajtje për dynjon. Kjo është e para. E dyta thot, o men yutbi basarahu ma fi aidi an-nas yatul huznuhu wala yashfi ghayza. Thot kush i ma shumë syt tek ajo që njerëzit e kanë duart e tyne, kush i ma shumë syt te dynjoja e njerëzve, do të ketë shumë mërzi në jetë edhe kur dyqysh nuk i eket e keqja për mrena. Edhe mërzi edhe nuk i eket e keqja për mrena. Edhe e treta thot, o men lam yara lillahi alayhi ni'matan illa fi mat'amihi wa mashrabihi naqasa ilmuhu wa hadara adhabu. Edhe thot, kush
kur bën fjalë për mirësitë e Allahut, dhe kush kur bën fjalë për mirësitë e Allahut, mirësitë e Allahut i sheh veç te haja dhe te pija, jo dikun tjetër, ky nuk është njeri dishëm edhe dënimin e ka afër. Më thonë, na ka begatuar Allahu dhe folmi veç për haja dhe për pije, nuk flasim për të tjerat, thotë ky njeri është njeri i cekët, i padishëm, edhe nuk e ka larg dënimin e Allahut te bareke ve taala. Kështu që unë besoj që parehatia jonë sot, dëshpërimi jonë sot, që kjo lakmia e madhe që na i ka verbu sytë edhe domethënë në mësimi të kënaqur atë me atë çka e kena. Realisht është të njopi këtyre trijave. Ose e para, kush nuk ngushëllohet me ngushëllimin e Allahut, do t'i shkoj dynjaja krejt me kukatje edhe me shumë vujtje për senet që si kam rrinë dynjam. Domethënë, mungon vedia, domethënë se si t'i qasemi arritjes edhe mos arritjes në jetë. Mon edhe atë çka e kim rri me kaderin e Allahut. Edhe atë çka s'u ne kim rri prapë me kaderin e Allahut te bareke ve taala, kështu që tema e kaderit është e dobët të muslimanit. Tema e kaderit është e dobët. Mund të konën stoike dhe stabile si temë për t'u quajtur musliman. Ama për me ndreq kjo temë e akidës jetën tonë, kjo është domethënë e dobët. Dhe e dyta, ai i cili e shikon shumë domethënë jetën e tjerëve, të mirat materiale të tjerëve, jetul huznuhu. Shumë ka me pas mërzinë këtë dynjë, edhe kur s'kam ju hekë keqja pimena. Domethënë është një problem tjetër ku nuk kena koncentrim tek vetvetja, po domethënë tek të tjerët dhe rrëmisht nuk jemi të lumtur. Edhe e treta, kush nuk e sheh mirësinë e Allahut, vetë te haja dhe te pija, ky është domethënë i padishëm edhe nuk e ka domethënë larg dënimin e Allahut, sepse ky nuk dhe mi dhonën çmimin e vërtet senave. Domthonë Allah i ka dhënë fëmijë, i ka dhënë shnet, i ka dhënë rahati, i ka dhënë rreth mirë, shoqëni të mirë, i ka dhënë Allahu Azza wa Jall këtë dhe atë, ky këtu as që i shtin rend nimeteve. As që i shtin rend as ndoshta çiket hapësir që mund të marrë një javë ders me ngu, as këtë nuk e numëron të mirësitë e Allahut Azza wa Jall. Thjesht është mirë, alhamdulillah, pak me vllaznitë, ama që është një mirësi e madhe. Apo domethënë nuk e sheh domethënë kush e di se sa. Për arsye, menoj. Mukonën vëlla musliman i ullzuar prej 20 vitesh, ose edhe 30 vitesh. Edhe prej që i ullzu, kur një javë s'ka hik një ose 2 ose 3 derse. Edhe mu kanë vëlla musliman që për cilën do të temë të akidës ki gatishmëri me na fol ka gjysmore. Nëse të mungojnë çto tria, je i palumtur. Po e vërtet është. E ki akidën e selefit, prapë je i palumtur. E ki akidën e sahabëve, prapë je i palumtur. Domethënë, është e pamundur njëri mu kanë i lumtur në këtë dynjë, nëse ka defekte çdo tria. Nëse nuk e kupton kaderin Allah të Azza wa Jall, nëse nuk e ka vetdijen që s'kish ka këshir jetën tjerëve, edhe nëse nuk e ka vetdijen se sa i begatuar je për Allahut te bareke ve taala. Kështu që pe morëm një nga një. E para po thot men lam yata'azza bi'aza ilahi taqatta'at nafsuhu hasaratin 'ala ad-dunya. Thot kush nuk ngushëllohet me ngushëllimin e Allahut, shpirti i tij ka mu kput prej keqardhjes. Po e përkthej fjalë për fjalë shumë. Domthon, jo kam ju lodh shpirti, kam ju kput shpirti i tij prej keqardhjes. Gjithherë njet ka kriza, mhiki vakti se mrrina, ky mrrini, po ta kisha bë, po mos ta kisha bë, mos gabova çtu, mos e gabova profesionin, mos e gabova rrethonën, mos e gabova këtë dhe atë, gjithherë rri, domethon me keqardhje edhe domethonën me parahati. Ku është akidja e kaderit në jetën e besimtarit? Saktësisht në vëllezër. Nëse analizojmë këtë temat e akidës e japin atë efektin e madh kur kthehen në përditshmëri, jo kur kthehen në definicion. Domthon kur kthehen në definicion don udh, kush është bidaxhi, kush është pasuesi i sunetit. Në definicion dohet vetëm ajo pjesa që ka të bëj thjesht mu rreshtu. Ndërka që ajo pjesa thelbësore e akidës është çysh kjo ta ndresh ty përditshmërinë. Qysh ta ndresh, domethënë përditshmërinë. Për shembull, çfarë rahatie sjell për një musliman të mirë? Çfarë rahatie sjell për një musliman të mirë? Bindja se çka është e jotja s'u merr kurkush, edhe çka nuk është e jotja, me pas inteligjencën më të madhe në dynjë ti s'u mbrin kurrë. Domethënë mi pas këtë favoret e dynjas në raport me ty. Domethënë me këtë ligjet e dynjës që ajo është për ty, ama nuk bën se ka shujt Allahu. Edhe kundërta, këtë tregues e dynjës nuk është e mbrim me një punë, nuk mund të më mbrin ashtu. Ama Allahu ta ka bë kader edhe kimë mbrin. Çfarë rahatie ka një njeri i cili përpiqet në jetë në kuadër të kësaj rahatie? Hajde ta marrim disa hadithe që na këti dimi, edhe veç analizojmë pse na kena një lodhje shpirtërore, një lloj dëshpërimi,
edhe mënyrën se si e shohim mjetësuritë e sukseseve tona në jetë, domethënë i shohim me sy gati sikur se më kon xahil, ajo më kon tullzum. E shohim muslimi për Abdullah ibn Amrit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardha bi 50,000 sana." Para se të krijonte Allahu azza wa jall qiellin dhe tokën, 50,000 vjet para se me kriju e ka shkruajt kaderin e çdo krijese. Domthon 50,000 vjet para krijimit të qiellit dhe tokës, jo para krijimit tënd. Domthon jo para se ti më ardh me lind. Domthon ti ki më dal sot me lyp rrezkin. Ti ki më dal me lyp në synim caktuar. Domthon ti e lyp çat shkon është e shkruar, s'un del ti për çasaj. Domthon a mundet më kanë në ditë e keqe, ditë edhe natë e keqe? A mundet më kanë vit i zymt edhe vit i dëshpërimit? Nuk mundet më kanë. Se ti e di se ke jetu vepruar koda asaj e cila është përcaktuar prej Allahu te bareke ve teala. Kështu që, domthon, gjithçka që ti sheh në jetë, qoftë rrethonat, qoftë bashkëpunëtorët, qoftë mundësitë, qoftë favoret e mundshme që mundën më të ofrojnë në jetë, që mundën me ta realizu në sa të sinë mund të më realizojnë në synim. Këtu kemi pa në kuadër të asaj që realisht domethënë kjo kon kaderi Allahut azza wa jall ose nuk kon kader e Allahut subhanahu wa taala. Shohim Ahmedi ibn Tirmidhiu, sharboni thotë që hadithi është sahih për Abdullah ibn Abbasit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë Abdullah ibn Abbasit: "Wa'lam anna al-umma law ijtama'at 'ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak." Dije se më bë këtë njerëz më bë bashk. Mu kanë në dobion tënde me ta kryeni punë. S'mundën me ta kryej veç kohë që ta ka shkruajë Zoti. S'mundën me të kryej punë veç në kohë që ta ka shkruajë Zoti. Domthon, a mundet me të hatri me dikan që ti thuaj u dosh më kujtu për mua apo kujtu. Su kujtu se ka pas këtë, shumë e thjeshtë është. Ose ky dhe ai dhe këta kanë mujt, po këta s'janë kanë të interesuar për mua. Shumë e thjeshtë, nuk mundet me të ardhi dobi ty pa e pas shujtën Allahu subhanahu wa taala. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Po edhe më bë këtë bashkë kundër teje, me ta bëni dëm. Nuk mundet me ta bëni dëm vetë se në kohë që ta ka shkruar Allahu. A mundet me të met hatri me një biznes që afat afër teje? A mundet me të met afër një dikush që emiton një ide tonë në biznes apo dikush ka? S'mundën ta me turzu nëse s'ta ka shkruar Allahu. A nëse ta ka shkruar Allahu, me kanë kinatin tash, me krijesat e me Allahun azza wa jall. Me kanë mundesh me pas pastaj atë pjesën e paratis tonë, me njerëzit apo me Allahun te bareke ve teala. Kështu që dikush mbërrin më shumë, dikush mbërrin më pak. Thjesht vesh tu shnosh. Edhe kur gjë kjo nuk ta prish rahatin e jetës. Dhe çu kjo në vëllezër, sot imagjinoj domethënë e kena pru punën, mia ligjeru muslimanëve sikur se fëmijëve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka ta jetë, çka ta hadith, me ta mundsu Allah një punë, domethënë këtë më bë bash, s'mund me ta mundsu vetë kur ta shoj Zoti. Këtë më bë kundër te, s'mund me ta bë vetë kur ta shoj Zoti. Ja ka kallzoni fëmijës, sa do të bëj kon fëmijë. Domthonë ai na kthye apet në klasë parë. Domethënë i vjen mas 10 vjet udhëzim, mas 15 vjet udhëzim, apet do të më kthye, qul ilahumma malikal mulk. Mi thonë njerëz, Allahu ka thonë, thuaj o Zot, ndërtoni gjithçka. Ndërtoni sundimi, ndërtoni mbretëria, ndërtoni gjithçka që mund të pas dikush. Tu'til mulka man tasha wa tanzil mulka mimman tasha. Ku na do jep pushtet, ku na do ja merr pushtetin. Shumë e thjeshtë është. Allahu zgjatë dikujt jep autoritet, dikujt na si jep. Allahu dikujt jep famë, dikujt si jep. Allah e vdej pse do të më dhonë, pse nuk do të më dhonë. Që kjo temë, a është temë e doktoraturës në fetari, a është temë e klasës parë? Kjo është temë e klasës parë. E ky sahabini na tregon që sa doni më rrini, si mos rrini të mësimet e sakta të klasës parë, jeni dështar në jetë. Ju keni më kanë të mërzitun, ju keni më kanë hasarat, keni me jetu me shumë keqardhje, me shumë thymje të zemrës. Domethënë keni me pas pamjen e fetarëve, keni me pas rrethonat e fetarëve, keni me jetu shumë të mërzitun. Shumë domethënë të shqetësuar, edhe sprova të dështimit që keni ditë më dhon kuptim. E shohim Imam Tirmidhiu sharboni të hadithi ose ai për Jabir ibn Abdullah, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu 'abdun hatta yu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi. Nuk beson robi pa beson kader. Sin kaderin e keq, sin kaderin e mirë. Hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun li yukhti'a. Deri sa ta di se çëshka ka godit, s'ka pas mos me godit. Shumë e thjeshtë është. Domethënë, të ka godit çashtu kon, u dosh me të godit, s'ka pas me të ka përcy, s'ka pas me të ik, s'ka pas me të huq. Thot wa anna ma akhtahu lam yakun li yusiba, dhe shka se ka pas me godit, su kon për me godit. Shumë e thjeshtë. Domethënë, na mumi me shkolla me doktoru me një temë. A mu prap na duan shkronjat e alfabetit që kemi mësuar në klasë parë. Që kjo është alfabeti i muslimanit që beson edhe rahatohet, kështu që na e morëm si rregull domethënë të jetës. E shohim Muslimi për Abu Hurairës, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "El mu'minu al-qawi
khairun wa habbun ila Allahi min al-mu'min ad-da'if. Muslimani i Zotit është më i mirë dhe më i dashur tek Allahu se muslimani që nuk është i Zotit. Wa fi kullin khair. Edhe secili e ka atë hajrin e vet. Thot ihris ala ma yanfa'uk. Ti banja hizmetin që asaj shkon dobën tënde. Nuk ti mundesh më i Zotit, mundesh mos më qenë i Zotit. Amë ti banja hizmetin që asaj shkon është në dobën tënde. Wasta'in billahi wala ta'jiz. Edhe kërkoj ndihmë Allahut, edhe mos u tregoj paft. Mos u trego, domethënë i paft. Krye ti pjesën tonë, mos ana leja kaderit te Allahu te baraka ve taala, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha wa kadha wa kadha. Edhe kur të godetni diçka, mos thuaj po të kisha vepruar kështu, po ta kisha bëu kështu, sikur ta kisha bëu kështu, walakin qul qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Më po thuaj kaderi Allahu dhe Allahu ban çka do. Kaderi Allahu dhe Allahu ban çka do. Thot fa inna law taftahu amal ash-shaytan, sepse nëse e hap çiket, sikur. Kjo e çel thot, kjo e çel domthonë derën e shejtanit. Çka është kjo dera e shejtanit? Që kjo është dera e parahatis. O men lam yata'azza bi aza'i Allahi taqatta'at nafsuhu hasaratin 'ala ad-dunya. Kush nuk ngushëllohet me ngushëllimin e Allahut, me kaderin e Allahut, jeta e tij shkon me shumë kukatje, me shumë thymje edhe me shumë mërzi. Kjo është pjesa e parë. Selefi ynë ndër vëllezër, sikur që e përmendet për Abdullah Mesudi ka thonë: "Lian a'udda 'ala jamratin hatta tabruda ahabbu ilayya min an aqula li shay'in qad qadahu Allahu laytahu lam yakun." Do të më gabullë kisha bën. Me kap një gacë plot flak, me kap në dorë, derinsa ajo të shkymet dhe të ftofet në dorën time. Sesa për një punë që ka shkrujt Zoti me pas thonë, më konë mos t'i shkon qështu. Ma gabullë e kisha bo që ketë, sesa për një kader të Allahut me thonë, mos t'i shkon qështu. Ibn Qayyim rahimullah thotë se dikush për evlijave, për njerëzve të dishëm kanë thonë kështu: "Ja ibn Adam, ni'matullahi alejke fima takrah, a'dhamu min ni'mati alejke fima tuhib." Merë thotë rregull të jetës o biri Ademit. Mirësia e Allahut, që ta çon Allahu dikun ku ti s'do, është më e madhe se mirësia ku ti tu dasht. Se është tu përplas dëshira e Allahut me dëshirën tënde. Dhe dëshira e Allahut është më e madhe se dëshira jote. Edhe pastaj ka thonë dikush tjetër: "Irda anillahi fi jami'i ma yaf'alu bik." Je i kënaqur me gjithçka që ka bën Allahu me ty. Je i kënaqur me gjithçka që ka bën Allahu me ty. Fa innahu ma mana'aka illa liyu'tik. Se sta kanal Allahu në diçka vetë se ka dashur me të dhënë diçka tjetër. Sta kanal Allahu në diçka vetë se ta ka dashur me të dhënë diçka tjetër. Wa la btalaka illa liyu'afik. Edhe s'ka provu vetë se me ta çeni derë tjetër të rahatis. Wala amradaka illa liyashfik. Edhe nuk të ka smu vetë se me të bogati për një tjetër shnet. Fa iyyaka an tufariqa ar-ridha anhu tarfat 'ayn fatasqutu min 'ayni. Mos gabo vetë sa qele syt. Vetë sa qele mshel syt, mos gabo më koni paknash me Allahun se be pi syve të Allahut. Be pri syve të Allahut te bareke ve taala. Dhe thotë Ibn Qayyim rahimullah që në një prej transmetimeve të librave të mëparshëm, Allah azza wa jall pas ka thonë kështu: "Mali awliya'i wal hammu bid-dunya." Thotë çka punë e vlijave të mi shumë gajle dynjan. Çka është punë e vlijave të mi shumë gajle për dynjan. Inal hamma yudhhibu halawata munajati min qulubihim. Thot si ta shoh që ju ka mush robëve të mi zemra me gajle për dynjan, ja u heki lezetin e lutjeve dhe të komunikimit me mua. Domethënë lutesh, ban dhikr, lexon Kur'an, kur far shije, kur far domethënie, kur far përjetimi. Kjo dënim se kjo zemër nuk është bën për më konë brengose për dynjan, por për diçka tjetër. E dyta po thot Ubej: "O men yutbi basarahu ma fi aidi an-nas yatul huznuhu wala yashfi ghaidha." Kush i ma shumë sy të këshyr dynjan e njerëzve, të këshyr çka kanë arrit njerëzit, çka kanë mrrin njerëzit, çka kanë tubu njerëzit. Thot yatul huznuhu, mërzina ka shumë të gatë, kur qysh nuk i heket pikëllimi, wala yashfi ghaidha, nuk ka diçka që e ket keqen edhe këtë mllefin që e ka domethënë në zemër. E shënon Imam Buhariu Muslimi pe Abu Hurajra ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Wala tanzuru ila man huwa fawqakum." Kur mos e kshirni njët atë i cili ka e përsi kundrejt jush. Ai që ka mbrojë më shumë, ai që është më i bukur, ai që ka familje më të mirë, ai që ka shtëpi më të mirë, ai që ka mjet transporti më të mirë. Kur mos e kshirni dikant që ka më shumë, se sa ju fa huwa ajdaru an la tazdaru ni'mat Allah. Si mos t'i kshirni të tjerët
keni mja ditë kimetin atë që ka dhënë Allahu. Si mos t'i këshirni tjerë, kush e ka dhënë këtë fjalë, e ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kjo është e kryme për deri në kiamet, kjo s'ndron ky rregull. E këshir jetën e tjerëve, kimë nënçmu begatin tonë. E këshir jetën e tjerëve, s'kimë vlerësu begatin tonë. Edhe s'kimë përjetu ashtu sikur se duhet. Thotë thot Aun ibn Abdillah, kuntu ujalis al-aghniya falam azal maghmuman. Thot njëri prej selefit, thot një kohë rresha thot shumë me njerëz të pasur dhe e parë që fillova më mërzit një jetë. Fillova një jetë mos më kon më i lumtur, më mhu pra atia. Thot kuntu ara thawban ahsan min thawbi. I shifsha më të veshëm se unë. Wa dabatan afarrah min dabati. Edhe shifsha që kishin kafshët më të mira se sa kafshët e mia transportit. Fajalastu al-fuqara fastarahat. Thot nisa me nejt me njerëzit e shtresave të zakonshme, me të vafra, shmëra, thot dhe u rahatova, çka që thjesht, nuk thonën se tu nejti me të pasur, asë në mbrin ndoshta jetën e tyne, edhe ajo nuk ka kufi, sepse pasuria nuk e ka një kufi që me thonë, denjë që tu janë të pasur, që nuk është. Ajo gjitha shkon duke ushtu, sikur se që është, me pi ujë domethënë në deti. Kështu që shënojmë Muhamedi ibn Tirmidhiu, që Albani thotë hadithi është hasan për Abu Hurairës, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Warda bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas." Thotë je i kënaqur me çfarë ta ka dhënë Allahu ty, ki më kon njeriu më i pasur. Je i kënaqur me çfarë ta ka dhënë Allahu, ki më kon njeri më i pasur. E përmend dikush për dietarëve në disa prej librave, sikur se ka përmend edhe Ibn Rajab e të tjerë. Për njërin prej dietarëve Al-Marudhi thotë jam kanë një herë me Imam Ahmedin. Edhe thotë kena shku dikun, edhe kena kalu ka njerëz të pushtetit. Edhe thotë mes tjera thotë po Imam Ahmedi rahimullah se I kisha ngulit syt dhe po në mur një farë zbukurimi, një farë arti, një farë ku diun çka që ka qenë diçka e mira asaj dynjaje në atë kohë. Edhe tha la të ndur I lej. I ka thonë Imam Ahmedi mos I alshos syt. Mos e kshir domethënë, s'dvyn. Thotë unë vetë se e kam shiku. Thotë fala të fali, thotë mos gabon me kshir edhe një herë. Thjesht është zbukurimi I kësaj dynjaje, mos I alshos syt, ignoroje domethënë në dynjan, e pastaj tha e dëgjoi Imam Ahmedin duke thonë e kom medituar ajetin Allahut ku thotë Allahu subhanahu wa la tamudanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrat al-hayati ad-dunya. Mos ja lësho syt lloj-llojshmërisë të mirave të dynjas që ne kena dhënë aty të tjerëve. Se ne kena bëu thotë Allahu azza wa jall linaftinahum fi, se këtë kena bëu për me vënë në sprov. Allahu diku na I jep për me sprovu. Edhe kur ja ka dhënë na të pa shumica e popullit ton, kur I ka pas punë të më mirë në këtë temë. Kur ka pas apo kur s'ka pas. Do të thonë pas për u bë sprov se kjo ka më bë arsye dënimit ditën e gjykimit. Sepse ndoshta shumë gjinohet që sot I bojnë se kanë përpara ndoshta kanë dashur mi bë, po s'kan pas mundësi mi bë. Me po çaja mos mundësia u ka një shans për ditën e gjykimit, ndërkaq kjo është një shans e keqe për ditën e gjykimit. Thotë wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Thotë Allahu subhanahu wa taala, dije se rrezik që jep Zoti jot është më I mirë dhe më I përhershëm. E pastaj thotë ky dietar thotë I këshyri tha Imam Ahmedi njerëz të pushtetit dhe njerëz të asaj kohe, edhe tha përsërit ke o rizqu rabbika khairun wa abqa. Dhe rrezik I Zotit tan është më I mirë dhe më I përhershëm, edhe pastaj tha rizqu yawmin bi yawmin khair wa la tahtama li rizqi ghad. Thot me ta mësu Zoti me qit rrezikin e ditës, boll mirë ki punë. Edhe mos u brengos shumë për të nesërmen. Se nesër me s'ka ardhur, aki me ndrujet. Ku diun çka ti tu shqetësu për sene që realisht atu ndoshta më 10 vite, ndërkaq ti ndoshta më 10 vite kemi qenë në spitale duke marrë një mjekim të përditshëm, as kam interesu domthon diçka të kësaj dynjaje. Thot Ibn Xhepi, Omeri radhiyallahu anhu në një prej hutbeve të tij ka thonë inna tam'a faqr. Kush këshyr shumë jetën e tjerë, kush është shumë lakmitar, ai është fukarallëk të përhershëm. Ai kur nuk ngihet, ai kur se mrin aty ku duhet. Thot wa inna li'sa ghina. Edhe kush e kput këtë farë pune s'bëhet vonë, domethënë shumë çka bëhet e çka nuk bëhet, thot kjo është I pasur. Ky I cili ka kput, domethënë lakmin është I pasur. Fa inal insana idha aysa min shay istaghna an. Se njeri ku nuk lakmon shumë për diçka, është I pasur sepse nuk është I varur për atë. Nart mirë, mos art çnosh. Sepse nuk është fiksu, domethënë në raport me atë, ndaj dikush pi selefit ka thonë, pi dietarëve të hershëm ka thonë, ar-ridha babullahi al-a'zam. Ka thonë, mu ka një knasht me shatje pa Allahu, o dera ma e madhe e Allahut. Kush do me mbrinjë të Allahu, hyet ka kjo derë. Thotë, wa gjennetu dunja, o gjeneti kësaj dynjaje, mu ka një knasht me shatje ka thonë Allahu. Wa sirajul abidin, edhe është ai ndriçimi që me ta jetojnë I badet gjitë.
Ibadetxhia, njeri që është i dhënë mos ibadetit, çka dritë ka udhët që mos më bëj domethënë në asnjë moment. Thot Bekr ibn Abdullah al-Muzani, thot la yakun al-abdu taqiyan hatta yakuna taqiya at-tam' taqiya al-ghadab. Nuk mund të më bëj robi i devotshëm, po u koni i devotshëm dy tema. Në temën e lakmis edhe në temën e nervozës dhe hidhrimit. Don shumë njerëz kjo pjesa që me musko çështo, ose këta e din kush jam unë. E kështu me radhë, kur ta kshish i kanë qel 200 gjinoja pikë çiknena. Ka pjesa e nervozës, e hidhrimit edhe e përsisë. Edhe kur të analizojsh 100-200 gjinohen për diçmë i kena ka pjesa domthonë e lakmis. Ose zbash i devotshëm pa i zgjidh çdo dy tema. Temën e lakmis edhe temën e hidhnimit. Ka ardhur dikush edhe ka pyetën, domethënë dikam prej njerëzve të thjesht, nomadëve të asaj kohe, e kanë pyetur, ka thonë, kush është zotnia që ti veni? Ka thonë, zotnia që ti veni është Hasan al-Basriu. Edhe i është thonë, bima sadehum, ka thonë, çu bo zotni lloke. A babi babgjysh janë shumë pasur, a babi babgjysh janë shumë të arrir. Çka e ka bërë Hasan al-Basriu zotnia të atij venit? Ka thonë, ihtaja an-nasu ila ilmi wastaghna huwa an dunyahum. Njerëz kanë pas nevojë për dinë e tij, kurse ai s'ka pas nevojë për dynjon e njerëzve. Njerëz kanë pas nevojë për dinë e tij, kurse ai u tregu i pa nevojë për dynjon e njerëzve. Thot Amr ibn Zubair, i thot Ka'bit radhiyallahu anhu, ma yudhibu al-ilma min sudur ar-rijal ba'da an alimu. Thot çka ta merr mendja o Ka'b? Nëse do burra të mirë kanë mësuar shumë fe, kanë ngur shumë derse, kanë ngur shumë në xhallare, me dietare, nej këtu edhe atje, kanë lexuar shumë libra. Thot çka mundet me bë vakit tek ta që Allah me hek pi zemrat që këtë dije. Domthon dikush që 20 vjet me derse të sunetit, me ulemat të sunetit, e ku diun çka, thot masi e ka mësuar sunetin, masi e ka mësuar dinë e dobishme. Çka mundet me ndodh që Allah ja hek pi zemrës? Ka thonë në Ka'bi at-tam' wa talabu al-hajat min an-nas. Thot dy sene. Lakmia dhe tunejt lypsar para dyrëve të njerëzve. Si t'jen lakmitar, edhe si të shpresojnë për njerëzve, Allahu janë nxjerr ilmin për gjokseve ty. Ani pse kanë ditë më përpara. Ani pse kanë mujt me mësu, domethënë më përpara. Ndaj Omer radhiyallahu anhu ka thonë, "Ma shay'un adhhab li uquli ar-rijali min at-tam'." Nuk ka diçka që ja hub menën burrave, sikurse ja hub lakmia. Nuk ka diçka që e xhburnon burrin, sikurse e xhburnon domethënë e kajtmja, domethënë lakmia. Dhe përmbyllja kësaj pikës së dytë është një fjalë e Ibrahim ibn Adhemit, thot kathratul hirsi wat tam' turithu kathratil gham wal jaza'. Thot një njeri si të fiksohet shumë, ma në mend që këtë, nuk do të thonë veç lakmi. Thot si të fiksohet shumë diçka, edhe shumë lakmon diçka, sot qare pa u konë shumë i mërzitun edhe shumë i trishtum. Qy shumë i mërzitun? Se ndonjëherë mërzitet se po vanohet, ndonjëherë trishtohet se dikush e mërnin një para tij. Se edhe i fiksu, edhe domethënë lakmitar. Dhe më e keqja të ndërrodhëza të kjo pika e dytë është ajo që kanë thënë dietarët el-ghaflatu anil mawjud. Njëri është shumë lakmitar. Njëri që e këshir shumë dynjën e tjerëve. E ka që këtë që quhet el-ghaflatu anil mawjud, nuk e shet çat çka e ka. Nuk e shet çat rahati çka e ka, nuk e shet çat të mira çka e ka, nuk i shet. Mon tjerët punojnë, e kanë ëndër me mbroj ku je ti sot, ndoshta dikush lutet ditë e natë për mirësitë që ti veç i ki. Ti si tu lut, Allahu t'i ka dhënë. Ti nuk i sheh për shkak domethënë lakmisë dhe shikimit të dynjës së tjerë. Edhe e treta dhe e fundit, "Wa man lam yara lillahi alayhi ni'matan illa fi mat'amihi wa mashrabihi naqasa 'ilmu wa hadara 'adhabu." Kush nuk i sheh mirësitë të Allahut veçse te haja dhe pija, i pakohet dia edhe i afrohet dënimi. I pakohet dia edhe i afrohet dënimi i Allahu subhanahu wa taala. Kjo transmetohet si fjalë e Abu Dardas radhiyallahu anhu, domethënë nimetin e udhëzimit nuk e sheh. Nimetin e mendjes nuk e sheh. Nimetin e bashortës së mirë nuk e sheh. Keni vëmendjen? Musliman sot për shembull, që është përhap materializmit të gratë, që është përhap feminizmit të gratë, edhe e ka një grua që i bindet, e ka një grua të devotshme që i di rregullat e shtëpisë, e ka një grua që ja këshir fëmijët. Kjo as që e sheh mirësi këtë punë. Domthon veç nuk i ka idetë e feministave, veç nuk i ka idetë e ultraliberaleve, as që e sheh si mirësi. Domthon ky është domthon i mangët. Ka gjatë që e dënon Allahu nesër, domethënë ju prishet rahatia në shtëpi, sepse nuk o të pa këtë mirësi të Allahu te bareke ve teala, ose nuk e sheh për shembull nimetin e rrethit mirë. Për shembull këto momente mund të njerëz të bëjnë gjuna, mund të njerëzit ndoshta tu lëkun fenë tyne, ty të mëson Allahu në rreth hajrit, e as që është shtyp, me thon dikush hajde në mbrojt mira të Allahut azza wa jall, as që e kishë përmend, domethënë ndoshta e kishë përmendën elhamdulillah azza wa jalla ka dhënë
kushte të mira, shtëpia të mira, haje dhe pije, po nuk I përmend domethënë këto mirësitë, domethënë e tjera thot Allahu Azza wa Jall, ya ayyuhan nasu udhkuru ni'matallahi aleikum, o njerëz kujtoni sa të mirë ka bëu Allahu. Kujtoni, domethënë koncentrohu dhe nisni mi menu. Domethënë mënoj vesh në shnetin tan, mënoj vesh në rahatin tënde, mënoj për shembull vesh fytyrën. Sa Allah para më ti shikoni sprovon për shembull që Allah subhanahu wa taala ta zon fjala bie me pas një familje të turpshme, ose me pasën për shembull një rreth turpshëm, ose një fest turpshëm. Do të thotë as ki çaf me kallzu I kujtje, as I cili tradhtie, as çfarë prarë ke. A ki që ke të sprov, se ki, kjo është begati e madhe. Ku do e kallzoni kunaje, ku do rrimë njerëz, ku do dali lirë në për qytet, shkon, punon, del, lëviz, këtë rahati, shumë njerëz e kanë ëndër, ti nuk e ke as e ke menuar si mirësi, te Allahu te bareke ta. Kështu që është e mirë dhe bukur dhe kapi dietarëve tonë që e potencojnë që është mirë për shembull brenda familjes me pasën si lloj gare, si lloj komunikimi familjar për shembull ulën 20 minuta me fëmijët, hajde I numërojmë të mirat e Allahut. Mënaj për shembull ti kur ki shku si fëmijë në shkollë paradite, derisa ke ardhur te shtëpia, sa të mirë I ke pas gjatë udhës. Ki shku udhës I pafriksuar, mirësi. Ki shku udhës nuk ka pas ndonjë fatkeqësi, mirësi. Ki pasën çka me hongër në pushim, mirësi. Domthonë, numroj mirësitë e Allahut derisa ke ardhur në shtëpi. E kjo është një kulturë që na duhet me kultivu që jena shumë të begatuar për Allahu te bareke ve teala. Kur si thot Bekr ibn Abdullah al-Muzani, o biri I Ademit, shumë shkurt mundesh mirak kësaj pune. Me di sa I begatum, thot veç një ditë ka përcej sy të mbyllur. Thot veç një ditë jetoje me sy të mbyllur edhe e kupton domethënë se sa I begatuar je. Domethënë këtë jeta komplikohet. Gjithçka e përditshmërisë tonë komplikohet dhe bëhet shumë e vështirë, andashta domethënë na duhet të koncentru kur I kena thonë Allahut falënderit qoftë paktën veç për nimetin e syve, veç për begatinë e shikimit, veç për begatinë që domethënë krejt ato pjesë të përditshme që janë varur nga të pamurit në I krymi vet. Dormi pi shtëpisë, I krymi gjitha kërkesat e tona të përditshmërisë që do të paralizohesh në ato nëse nuk I kish mi pas sy që ne ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Edhe me dashur më janis mi numëru këtë mirat e Allahut, s'muni mi don çosh. E keni të pamundur mi numëru këtë mirësitë e Allahut. Thot Sheikh Khalid Septi që dikush problemave ka thonë mirësitë e Allahut janë të shumta. Mirpo 3 mirësi janë më të mëdha këtë dynjë. 3 mirësitë janë më të mëdha këtë dynjë. Mirësia e parë është mirësia e Islamit. Nuk ka diçka më të madhe se sa që dhon Allahu udhëzimin. E dyta është mirësia e afiyetit, që Allahu të ka dhënë rahati. Je rahat në jetën tonë, me bashkësinë tonë, me fëmijët e tu, me idarën tonë, je rahat, s'ka diçka më të madhe. Edhe e teta është ni'matul ghina, begatia e pasurisë në kuptimin e nevojave të që I ke në jetë. Mëna, po mundesh mu bëj idare, a ki shtëpi, a pi kryen që ato shatë vynë ty në përditshmëri, ti je shumë I begatuar për Allahu te bareke ve teala. Është shumë e keq që ndërlëzër, kur neve na ikim përmendjes mirësitë e udhëzimit, të ilmit dhe të kuptimit. Domethënë qëtar për shembull më thon dikush, përmend mirësinë më të madhe ti që e keni sot. Unë për shembull sot e nita pi hoxhës Aleni mësim, konsideroj ndoshta prej muj vesh, domethënë është një prej gjërave më të bukura që kam dëgjuar, po që mua më duhet në jetë. Ajo mund të më ka mirësi më e madhe se sa më pasardh do një lajm tjetër I gëzueshëm. Pse se një kuptim që ta ndresh jetën, një kuptim që kemi adhuruar Allahun me të, një kuptim që ta forcon rrugtimin drejt Allahut, kam të dash këtë jetën. Për arsye dikush pi selefit thot, e kom pas thot një periudhë ngushtë, do arena. I kom pas do e sapo jo shumë mirë. Edhe thot nisa me menu që domethënë nuk jam shumë I begatuar. Edhe tha më erdhi dikush nëndër, thot. Mzuni xhumi më erdhi dikush nëndër, tha a kishe dash ato shenjtë të mungu? Me ta mëso Allahu me t'i dhon, ama me harru vesh surën El-An'am. I ka thonë nëndër, jo. Ka thonë, po surën Hud? Ka thonë, jo. Po filan surën? Jo. Thotë, e kupton, thotë, sa të kam begatu. Dhe më thonën, Allahu prameno për shembull me të sprovu Allahu këtë ëndrat një që ka I ki, a mu ti mos me ditë surën El-Fatiha. Mos me ditë me fal namazin, për shembull. A ka njëri më të pasur sa ti që e ki surën Fatiha në jetë? Po ti duhet me ndjekë që je shumë I begatuar. Dush me ndjekë që Allahu të ka dhënë shumë. Sepse dikush edhe di pas nuk e ndjen që të më kthej Allahu të ka kibla dhe me adhuru Allahun subhanahu wa taala, ose ajo këshilla Ibn Semakut kur ka dash mja thjeshtësua Harun al-Rashidi se sa ina të begatum, edhe më kon diku në udhëtim edhe në shkretir edhe I ka thonë Ibn Semaku Harunit, thot më bë tash na me të keq për ujë çto. Me të keq tash në shkretin për ujë. Thonë një gotë ujë, me sa e kishe pagujtën, nëse kishe ardhur ajeta vdekje, thotë e kisha pagujt me gjysmën e pushtetit edhe mbretënisë teme. Thotë në të pasprovua Allahu që s'u nxjerr pastaj çat ujë, por me kryen nevojën fiziologjike. Me sa e kishe pagujt?
Thotë i kisha pagu me gjysmën tjetër të pushtetit edhe mbretënisë teme. Thotë imagjino thotë sa i begatum edhe sa ko pesh kjo dynjë. Çat sa një gotë ujë. Çat, domethënë sa një gotë ujë. Për në fund vëllezër, dikush me njerëzve të urtë i paska thonon vllajt vet. Ja akhi faqad asbaha bina min ni'amillahi ma la nuhsihi ma kathrati ma na'si. Thotë o vëllai, thotë a disa të mirat i kena, çat sun pi numërojmë, ama të njëjtën kohë sunin aty numëruar gjunat tona. Në shumë të mira të na dhon Allahu, ana munal mu kujtu, domthon sunin numëromi gjunat tona. Fama nadri ayyuha nashkur. Për cilën na thu duhet me lyp më shumë, për cilën na thu duhet me falëndu Allahun më shumë. E jamila ma dhahar am qabiha ma satar. A për të mirat që po shfaqen, a për marrët që po na mlon Allahu. Për cilën mi thon Allahut më shumë domethënë falënderit. Kështu që është një lloj devotshmërie, një lloj arritje e madhe në fetari, por që pak njerëz e mrrin, ka thonë Ibrahim ibn Adham, qillatul hirsi wat tama' turithu as-sidq wal wara. Thotë kush nuk fiksohet shumë mas gjonave. Punon, përpjekët, munohet, shkon punë, aftësohet, i jep munin e vet. Thotë kush nuk fiksohet, i merr sebepet, po nuk fiksohet. Edhe nuk lakmon, ja jep Allahu një lloj devotshmërie me sidq edhe me wara. O shkolla më e lartë e devotshmërisë që e mbrin domethënë shumë pak robë. Elos Allahu azza wa jall më na dhon rahatin e siddiqinëve edhe xhenetin që e ka premtuar robëve tim të mirë. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad.